shkruan Ben Andoni. Kanë mbetur edhe 2 muaj ose më sakt pak më shumë se 60 ditë të realizohen zgjedhjet lokale të 14 majit. Opozita mëton të rregulloj hartën elektorale që të shtojë ngjyrën blu në masën më të madhe. Këtë e thot me garanci të plot dhe liderët e saj tashmë e kanë si deviz për militantët dhe publikun. Zyrtarisht nuk ka nisur fushata zgjedhore, por palët kanë kohë që kanë rrokur studiot e televizioneve dhe kanë nisur turet. Për të ardhur keq është se tonalitetet më të larta janë mbeten për aspektin politik, ku të dy anët e PD-s po i nxjerrin ujin njëri tjetrit, ndërkohë kryekomisioneri i zgjedhjeve Cilibashi merret me modalitetet që mund të zgjidhin varësit e tij, kurse nga ana e partive, aparatet e burokratëve që merren me çështjet juridike dhe zgjedhore, të vijnë përqeshur së pari që nuk është zgjidhur ende dorëheqja e Bashës, fillimisht prej kolegëve të tij dhe e dyta prej tinzisë së tij, që e përdori të gjithë kohën për treguar se është indirekt, duke lënë vend për shumë aludime. Trishtohesh së treti kur mendon se grupi i rithemelimit, përfaqësuar nga ana e Berishës, deri më sot nuk kishte zgjedhur dhe planet e tjera alternative, në rast të përgjigjeve ndryshe jo në favor të tyre të gjykatës së apelit. Është grotesk së katërti kur kryekomisioneri Cilibashi merret me aspektet gjuhësore, një problem vërtet madhor për kulturën kombëtare, që identifikohet nga administratat e saj të gjitha niveleve, por jo tagri i tij, dhe shpreh preferencat e tij politike. Por megjithatë, këto janë pjesë e pasojave që ka përcjell kultura politike shqiptare. Jemi të mësuar bajagisht shumë. Problemi i vërtet është se si do të menaxhojnë qytetet tona. Kandidati i rithemelimit Kolliçi, që tashmë duhet të tunte Tiranën, pothuaj është eklipsuar nga zhurmënia e PD-s dhe narracioni i zotit Berisha, që duket se e ka kthyer PD-n në një detashment të interesave të veta. Askush nuk di në Tiranë se si do të na reduktohet ndotja e frikshme, si do të shpëtojmë të lajthiturve të bllokut që në orët e mbrëmjes bëjnë paradat me makinat e shtrenjta, si do të gjelbërohet qyteti ynë dhe të gjitha qytetet e tjera, si do të veprohet me ndërtimet dhe shumë katshet që kanë zhdërruar krejt atë që dikur ishte e qendra historike e qytetit në një hapësirë pa identitet, si do të jetë ballafaqimi me trafikun, si do të rregullohet shërbimi urban e të tjerë. Ndërkohë që Velia po mbledh punët e veta dhe po mundohet të ndërtojë narracionin e ri, në kampin opozitar ka vetëm fjalë për politikën dhe mllëfe, urrëtie dhe asnjë vizion. Nëse për Tiranën ku Belind Kolliçi megjithatë e ka nisur punën sipas mënyrës së tij, mund të thuhet se ka nisur puna një kërkimi të vizionit, po thuaj nuk dihet asgjë për qytetet e tjera, vetëm se një gjë duhet të dihet mirë. Me 8 javë është krejt e pamundur dhe në skenarët më të mira të shpjegojnë vizione, sepse impakti i mesazhit publik do shumë më tepër hallka, që do të thotë më shumë kohë. Veç Tiranës, po Durrësi, Shkodra, Elbasani, Korça, Gjirokastra, Vlora, Fieri të Ardhmes e të tjerë, si do jenë përballë problematikave të mosipërme, si do të jenë komunat me këtë ndarje territoriale, çfarë do përmirësojnë këta kandidat? Jo, për të gjitha s'ka përgjigje, ose vetëm pak. Ka vetëm alternativa se çfarë do të bëhet, po humbën zgjedhjet, që do të thotë mosnjohje, sërish sharje, ofendime dhe bojkote, por askur mea culpa për rastet e humbura, veç se janë zgjedhjet lokale. Njerëz, na thoni diçka më ndryshe, nga ato që nuk na thon ose propaganda e socialistëve do t'impuloj, kanë mbetur edhe 8 javë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.